ka një rregull dhe një ekuacion, që ato që janë efekte të shpeshta, shfaqen shpejt në kohë. Shfaqen shumë shpejt dhe sa më larg largohemi në kohë, aq më pak bëhen këto mundësi që të ndodhin. Pra kishim elemente serioze kur flitet për shembull për miokarditin. Ju besoj e dini që shumë njerëz janë shqetësuar për kur flasim për vaksinat me mRNA, sepse varet nga lloji i vaksinës që është përdorur. Miokarditet fatale, në fakt, neve i pam në Izrael dhe ishte një rast, kishte, duhet ta themi, ishte një rast fatal në 5.1 milion vet. Ky ishte miokardit fatal dhe afro 200 apo 300. Do të zemrës që ta bëjmë të thjesht? Po, inflamacion, sëmundje e zemrës, por që shkonte në vdekje prurëse. Një rast ndër 5.1 milion. Tani ju kupton, 5.1 milion banor, do thot gjithë popullata e Shqipëri, Maqedoni, Kosovë, ku di unë, sigur të gjithë nga i pari ke i fundit, do kishte pas një rast. Dhe afro 200 deri 300 raste që të leta kryesisht deri në të mesme, pra jo fatale. E qartë. Ky është realiteti që na vinte neve dhënat nga Izraeli. Nuk është qetësues. Jo, ka një, do ja them unë pse është qetësues, sepse nuk është për gjithë njësoj. Ky që gabimi shumë i madh që u trajtuan gjerë sikur janë të gjithë njësoj, nuk janë gjithë njerëz njësoj. Fëmit, sidomos adoleshentët dhe fëmit meshkuj, kishin një risk shumë të lartë për ta bërë këtë. Ndërkohë që përfitimi nga vaksina ishte tejet i ulët, sepse ke fëmijët, ne pam shqyr, ishte një situatë ku Covidi nuk shkakton të ai shumë problematike sa shkakton dhe moshat e mëdha. Pra ne duhet ishim me gradient këtu dhe këtu duhet kishim shumë kujdes, sepse ju më pyetët për efektet afatgjata. Efektet afatgjata nuk do t'i shohim këtë 10 vjeçarët. Efektet afatgjata do t'i shohim këtë 10 vjeçarët, apo jo, s'është krejtësisht normale. Prandaj duhet kishim qenë shumë konkret, ndjes duhet ta mbyll me këtë, sepse bazohet në një besim të dy fisht, pra institucionet shtetësore, shtet publik. Me publikun bazohen mbi një besim, si mjeku me pacientin. Po u prish ky besim, nuk ngjitet më.